Привет. E, për ata, për ata që me nxesë më kam prit, që në kua zemi? Thëshën a zemi. A qësh, qësh i pata buhor aty në Big Brother me Go Plus Z. E, zem, një me ja, një përgjë. Ja, bojësha, Go Plus i Z, o, veç për natën, ekstra. Se s'ka shqyqer. Gjem, a zem. Që se kesh fol, kesh edhe tu... Tu i një qëtu që... Tu pe... A zem, sa e ki numrin e patikav? Ftoft, 44. Se? Me veç veta. Ha? Që këtë tatuja që e ki qëto, është pini karteles, a është ashto? Se s'pon po, është pini karteles. S'pon besojnë gjinja. Është pini karteles, po. Ta që duhen t'i jema shumë. E, bro, që bone? Sen, shtu... Ok. Shtu me do sene. Në kam i një që më tash. Po? Bleta do sene për në shpe. Ok. Shpallu e? Mirë, fibe, mirë. Që bone te? A i të bunu? Jo, bro, të bitën jam të arri. Pse? Ki pushima? Që pa pushime, man. Kallëzaj be njëzë, si s'ki pushim zitër. S'ka atë pushim. Ko njëzë knoqën të nejtë, ko njëzë knoqën të punu. O vla, po ma mirë me punu sa me nejtë. Po qashtu ashtë. Hej! A takove shocin be? O, a bon pak respekt me kallëzun. O bro, o mëtën të të mbet. Pi thonë vetë në vetë, këse sene. O, nëse kanë pytje për thane në ta... Vesën vetë. Në ta pytje në ata. Mirë është, bëj sa ka dalë, vynë ko që ta shpak, shumë normale. Që më ju thonë? Ew. Ej, tash vin pa ko, njerës. Shush janë. Ska ndurim. Dzem. A ta ka këthi... ...be kapuqin? Linda? Jo. Si hërnet? Porzët kesh me njonin live, u do ke kek villin dita. Paban mos ma përmen hec. Se be? Qysh pëse? Paban mos ma përmen. Shona ta në Zvicar? Mos ma ngus lin ditën se kum votu për ta, po t'kall zaj veç. E... Nëse ndush me ditë, unës po du kërkun e mjop dhe mendja që... që kanë folë për mua. A vëdhen? Jo që dishka, po... Kem tem tjera, Allah. Vaz, bro? Aja, u kry. U kry tash. Ani, bro. Ani, mustanin. Qysh be, vla, vjen mu më provoku mua. Ku im sohet e këto farë kungja, këto farë sene? Kësh? Ha? Më provoku e? Hode. Bro, ti edhin... Musi nga ata qa po qkrujnë të thuja zemin. Se kanë qef këta me gjujtë kundja. Po, s'mora vesh se po më thire. Pytjet e publikot. Jo, po pytjet e publikot ju më kryj, kështu.
E që shto, bro? Me se në tre? Se në vallaj, vëkle, që shto? Shiveq. Po? Po. Të pas kanë rip mjekra. Po? Na me shumë ndreq. Jo, njerës nuk e pata për atë pytje, por e pata për kapuqin e për këto sene. Te ase nisha? Jo? Për kapuqin. Tu vashë akore hofë, fëllam? Ajë, fëllë e hinde njështë lampë. Uka! Njerës e qëtas dhe paga, finalja dhe... Papi, mami, mama. E dhe tani... Tani në parë mu zvedo njerës nësë më qohin. Në me ju përshën të njëtë që janë të këshyre dhe që kanë votu, që kanë pas ko, që në dojnë. Hej, Aluna, vë është akullat e gratë? Përshëndes, këtë këta Alon, që janë të bështetë mua, që i tonë bërbyllat. Fasni? I madhve. E shtu akullat e gretë? Nej. Po po, e shtu akullat e gretë? O, Lacko, që ki fmit? E? Që ki fmit? Mirë, Alon, asho. Ta shte po binë, qëre Gjogje? Hale. Hale. Go. Handy back. Në të në mirë. Allah! Dhe të azime e nëzu që vë dollë. Azime... Ka desh me pa në finale fituse, po edhe ma mirë mendimin tem se kanë shfridzu. Edhe... Po ajo, kur delë, jetë... Kur ka intervjisë në esen, e jep vendimin e vetë. Nësë mojmë e dhonë, mendim për tjerë. E pështova telefonin. Edhe kejtë që a folin kunder, unës ju përgjizna se ju jene fancat, ju jene njerës me inatë, ju jene njerës që stadojnë të miren, të nëse su më danë, mos henë hitë qëtu në live. Aveden, s'ko nevoj, hinë edhe shkrynë se në palidhja. A ju e dini që s'ko gajle që shtek, une kam shohë që alben edhe e mbështetje. Mujnë më bëhë kondër njerës, në të mbonë kondër atë asë më të mbërë.